Majori Cory Van Slotten nga kampi ushtarak Bon Stil, ku janë të vendosura trupat amerikane që shërbejnë në kuadër të forcave paqëruajtëse të NATO-s në Kosovë, u bëri thirrje sot institucioneve që të punojnë për garantimin e lirisë fetare për të gjithë qytetarët pa dallim. Majori Slotten, kapelan në Bon Stil, i bëri këto komente gjatë një vizite në xhamin Profesor Doktor Bedri Kamberi në Prishtinë, ku bashkë me imamin e kësaj xhamie, Labinot Maliqi, folëm për rëndësinë e lirisë dhe tolerancës fetare në funksion të qëndrueshmërisë së paqes në vend. I want to encourage you. Dëshiroj t'ju inkurajoj që të vazhdoni të punoni për liritë fetare, dialogun fetar dhe bashkëpunimin fetar. Për të gjitha besimet në Kosovë, uniteti pa uniformitet, bashkëpunimi pa kompromis sjell paqe. Paqja qoftë mbi ju. Peace be upon you. Sepse kjo fe ka ardhur që të sjell paqe, të sjell drejtësi mbi të gjitha. Dhe lutem Allahun e madhëruar që të na bën sinqer, na bën që për atyre që e kanë për një mend dhe me plot sinqeritet dhe suqetësi, praktikimin e këtij dini, praktikimin e kësaj feje, dhe mbi gjitha të madhën për atyre që e synojnë, klasin, dashurin e faljen e ti, jara filarën. Gjatë ligjeratës para besimtarve që ishin bledhur në gjami për rritin e përjavshëm që njihet si falja e gjumas, Majori Slotten foli edhe për marrëdhëniet e mira ndërmjet vendlindjes së tij Ajovës dhe përgjithsisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Kosovën. What began as a military security partnership? Ajo që filloi si partneritet ushtarak është zgjeruar në një partneritet në bujqësi, biznes, arsim dhe programe shkëmbimi. Si rezultat i partneritetit ton, Kosova ka një konsulat në kryeqytetin e shtetit ton Ajova. Shpresojmë dhe lutemi që ky partneritet i joni me Kosovën të vazhdoj të rritet, tha ai. Kosova dhe Ajova kanë nënshkruar marrëveshje të ndryshme bashkëpunimi posaçërisht në fushën ushtarake. Që nga viti 2013, Kosova dhe shteti Ajovës nënshkruan marrëveshje të partneritetit të ndërsjell në përpjekje për thellimin e bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.